Policia italiane ka arrestuar në qytetin e Breshe dy personat të akusuar për lidhje me shtetin islamik. Lajmi është bëri ditur nga Ministri i Brendë që Mangelino Alfano në Twitter. Agencia i lajmeve italiane ANSA shkruan se personat të arrestuar kishin pajtur lidhje me militantët islamik, dërko që në rritet sociale, kishin hapur lugarin në nemi në shteti islamik në Ronë dhe kishin planifikuar sur terroriste. Shteti islamik në Ronë jemi në rrugët tuaja, shkruan në fotot e publikuara në disa nga pikat turistikët e Romës, si Koloseu, apo dhe në Duomo në Milano. Aresimet vindu dit pasi katër shtetas italian, u rëmbuje në Libi, gjarje ku dëshojë se fshien militantet ekstremist, autoritetet italiane ka rritur nivelin e siguris, pasurmeve terroriste në Paris dhe Turqi.